Edhe një herë ndjesë se pati një ndërprerje. Uh, jam për Theth për paketën e maleve dhe po mendoja që çfarë kanë me paketën e maleve. Ata që e kundërshtojnë, madje kërkojnë edhe anullimin e saj. Dhe nuk jam i vetëdijshëm se sa të informuar janë ata që malet i shohin nga qyteti apo që uh, këto ligjet, vendimet i kanë me dëgjuar uh, për faktin që në një pjesë të territorit tonë, në disa zona të Shqipërisë, ka një problem me faktin që njerëzit nuk e kanë njohur ligjin e ndarjes tokës në fillim të viteve 90, ligjin 7501, i cili nuk është pranuar për arsye se në vend se të pranohet ajo ndarje proporcionale sipas ligjit të asaj kohe, është rënë dakord mes veti, mes banorëve, mes komuniteteve, që ndarja e tokës të bëhet në bazë të trashëgimisë dhe aty ku kanë qenë kufijtë e vjetër. Dhe në një pjesë të konsiderueshme të këtyre territoreve ka dakordësi, nuk ka konflikt. Pra, trashëgimtarët e kanë tokën. Por kanë një problem. Duke mos e pas pranuar 7501-shin, nuk e regjistrojnë dot tokën. Duke mos e regjistruar dot tokën, mund të ushtrojnë aktivitete në atë tokë, por nuk mund të kenë asnjë lloj të drejte nga të drejtat që jepen me ligj për ta zhvilluar tokën, nuk kanë akses në financim, sepse nuk mund të marrin dot një kredi në bankë, nuk mund të marrin dot një mbështetje nga institucionet publike me grante, me subvencione, sepse nuk janë pronarë me një titull pronësie. Pra, në letra nuk ekzistojnë. Në realitet janë atje. Dhe kështu nuk zhvillojnë dot një ekonomi të vogël bujqësore, blegtorale, nuk uh, bëjnë dot asgjë përveçse me të ardhurat e tyre. Dhe edhe atë në një situatë ilegaliteti, sepse nuk marrin dot leje ndërtimi. Këtë gjë e kemi hasur në mënyrë të vazhdueshme, kemi bërë shumë përpjekje gjatë viteve, sepse është një shtresë reale e një realiteti që është jashtë realitetit që mbulon ligji. Dhe jemi përpjekur të adresojmë me një ndërhyrje tjetër në të ashtuquajturin ligj të ri 2020, por edhe aty nuk ia kemi dalë që gjëja të shkojë në mënyrë të thjeshtë, të shpejtë, sepse ka shumë mekanizma që na kanë penguar ta bëjmë këtë gjë. Atëherë, këtu lind paketa e maleve. Janë pa fund ata të cilët e kanë tani më të qartë që malet, që territoret e zonave rurale që janë larg qendrave të zhvillimit, janë një potencial i jashtëzakonshëm për ekonominë familjare, qoftë dhe duke uh, hapur derën e një shtëpie të braktisur pas një rindërtimi të thjeshtë për të bërë një bujtinë. Dhe për ta është mundësia që me paketën e maleve ta bëjnë realitet këtë gjë. Në të kundërt do duhet të rrinë në këtë gjendje në limbo, në pezull, midis një ligji që nuk e njohin, sepse ndërkohë pronën e kanë ndarë me zakon dhe nuk kanë konflikte. Një ligji 2020 që është i komplikuar sepse kërkon dakordësira nga më të nga më të ndërlikuarat të shumë njerëzve dhe ata shumë njerëz është shumë e vështirë edhe të gjenden dhe të bëhen bashkë sepse nuk janë aty të gjithë, disa janë aty, disa janë në Europë, disa janë në Amerikë. Kështu që me këtë paketë secili që do të zhvillojë pronën e tij, pronën e trashëguar të tij, pra këtu nuk jemi në kushtet kur po shiten malet, se dhe kjo e shitjes është një histori në vete, por nuk është për këtë shitjen kjo bisedë. Këtu jemi në kushtet kur malet po hapen për ata që në male kanë trashëguar një pronë. Okej. Këtu jemi në kushtet kur njerëz të cilët njerëz të cilët kanë uh, uh, një pemtore, të cilën e mirëmbajnë prej vitesh dhe për të cilën kanë pamundësi që të kenë letrat pikërisht për arsyet që thashë, mund të pajisen me një leje për të bërë një agropërpunim. Këtu jemi në kushtet kur mijëra emigrantë, mijëra emigrantë kanë shprehur interes, sepse duan të investojnë, sepse e kanë kuptuar që turizmi në Shqipëri është një histori ekonomike shumë domethënëse që do të shkojë duke u bërë gjithmonë e më domethënëse për ata që do të investojnë si duhet dhe që do të investojnë në eksperiencë, në përvojë, në, në eksperiencën dhe në përvojën e, e Shqipërisë që është më thellë se sa qyteti, se sa bregdeti e kështu me radhë. Dhe paketa e maleve është një politikë për njerëzit. Është një politikë për të drejtën e pronës. Është një politikë për të drejtën e zhvillimit të pronës. Është një politikë që i shkon për shtat. Të gjithë atyre që për shumë e shumë vite nuk kanë mundur dot ta kthejnë pronën e tyre në një aset financiar, ta kthejnë në një titull mbi të cilin të shkojnë në një bankë ta kthejnë në një mundësi për të vendosur një kolateral dhe për t'u zhvilluar më tutje e të tjera e tjera e tjera. Tani çfarë do me thënë të anullohet paketa e maleve? Do me thënë shkurt dhe thjesht që të gjithë këta njerëz e gjithë kjo kategori njerëzish të mbeten në limbo, të mbeten pezull. Pse? Sepse disave që siç thashë malet i shohin nga qyteti, se unë nuk kam parë në një komunitet nga këta që preken për shkak se nuk e kanë këtë paketë që të çohet dhe thotë kjo paketa po vjen, po na merr tokat, po na merr pronat, po na uh, zhvesh nga dheu, etj, etj. Nuk janë ata që e thonë këtë, ata mezi e presin. Dhe kjo është rezultati i shumë bisedave, i shumë përpjekjeve. Nuk është diçka që lindi sa hap e mbyll sytë. Ndërkohë që shitet në tregun e fjalëve si një tjetër akt tradhtie. Akt tradhtie nga unë. Unë tradhtar. Well, një temë tjetër kjo. Kështu që um, se shoh dhe komentet tu uh, është është habi e madhe thotë një Blerta këtu uh, një vend kaq i mrekullueshëm thamë po na ban një Zvicër të vogël flitet për paketa si lodër e pra Blerta. Zvicrën e vogël e ndihmon dhe kjo paketë. Se çfarë është Zvicra e madhja? Zvicra e madhe është një vend ku përveç shumë gjërave të tjera, në këtë aspekt për cilin ti referohesh, pra tek malet, ka turizëm. Dhe nuk ka turizëm thjesht të njerëzve që marrin një shkop në dorë dhe vetëm ecin. Po ka turizëm elitar të njerëzve që shkojnë atje dhe konsumojnë shumë para. Dhe prandaj fshatrat e Zvicrës janë aq të pasur. Edhe për këtë arsye. Dhe si bahet kjo Zvicra e vogël, sipas teje Blerta? Kjo Zvicra e vogël, sipas meje, nuk e di sipas teje, bëhet pikërisht duke i dhënë mundësi njerëzve që janë në male, që të investojnë në harmoni me natyrën dhe që të krijojnë mirëqenie pa qenë të detyruar t'i braktisin ato male për të shkuar dhe për të punuar për të tjerët në Londër apo në Athinë apo në Mynih ose në Tiranë apo në Shkodër apo në Kukës në qytet. Për t'i dhënë mundësinë shumë të rinjve që janë trashëgimtarë të atyre pronave në male, që t'i kthehen maleve, jo për uh, nostalgji, as për t'u bërë uh, as për t'u bërë uh, murgj, s'ka asgjë të keqe, s'e kam fjalën aty, por për të bërë ekonomi, për të fituar më shumë se sa fitojnë në qytet. Dhe kjo është e mundur, dhe këtë e tregon historia e atyre që po e bëjnë këtë gjë. Këtë e tregon historia e atyre tek të cilët unë po shkoj sot, që jetojnë atje, në Theth, që bëjnë sukses atje, që nga atje çojnë para për familjarë që i kanë në Itali, kjo është Zvicra e vogël Blerta, e cila kërkon kohën e vet, kërkon punën e vet, po për të cilën sot nuk mund të më thotë dot njeri që është një propagandë, është një ëndërr e parealizueshme, është diçka jashtë realitetit, sepse në ndërkohë copëza të Zvicrës vogël kanë filluar të lindin dhe të tregojnë se Zvicra e vogël do bahet Blerta në malet e Shqipërisë. Do bahet. Po ta them me dialektin e maleve. Do bahet se s'ban. Uh, Chestnut Hilli në një pikë të fundit të hartës në Tropojë. Aty ku, siç thuhet, uh, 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 ja urdhëro. Emigrantët janë shtetas me drejta të njëjta, nuk e kuptoj arsyetimin e kësaj pakete. Po çfarë nuk kupton ti? Kjo është një paketë për emigrantët, si nuk e kupton ti? Pikërisht se janë me të drejta të njëjta, por nuk kanë mundësi të gëzojnë të drejtën e pronës së tyre sepse nuk kanë letrat dhe ligji 7501 nuk ua jep letrat. E kupton këtë? Pse nuk e ndiqni arsyetimin? Pse me shpejtësi vraponi të thoni fjalën e fundit të parën? Pse nuk i jepni vetes mundësinë të dëgjoni dhe pastaj të flisni? Hm? Nejse. Pra duke u kthyer tek ajo që thashë, Chestnut Hilli është në një zonë ku, siç thotë ajo fjala, jo ha pula gur, po ha guri pulën. Dhe kujt do t'i shkonte ndërmend se mund të shkojë atje dhe të bëjë biznes dhe të bëjë sukses. E pra atje ka biznes, atje ka sukses. Pse? Pikërisht kështu si po them. Dhe në ndërkohë, kam edhe një mesazh tjetër për ata që më ndjekin dhe nuk janë këtu thjesht për t'u futur që të bëjnë sharjen e radhës. S'ka problem, sepse ato sharjet mua më bëhen vetëm shëndet dhe forcë. Por janë problemi atyre që i bëjnë, sepse si hynë këtu ashtu dhe dalin. Hyjnë të painformuar, dalin të painformuar dhe vazhdojnë të keqinformuar. Zgjedhje është edhe kjo. Por tjetra që do doja të përcillja është pikërisht super programi kombëtar i uh, quajtur Dyfisho ndërmarrjen sipërmarrjen tënde. Dyfisho sipërmarrjen tënde është një super program i cili uh, i vjen në ndihmë të gjithë atyre që e kanë një ndërmarrje të vogël ose të mesme, jo të madhe, të vogël ose të mesme. Një ndërmarrje të vogël ose të mesme që duan ta rrisin, që kanë ide, që kanë një plan, por nuk kanë financim. Të gjithë ata e kanë derën e hapur me këtë super program sepse do t'i financojë me kredi të butë dhe mbështetje me garanci qeveria shqiptare. Deri në 2 milion euro. 70% kolateralit të garantuar. 10% periudhë lehtësuese. Pra, në bankat e nivelit dytë mund të mund të adresoheni për të parë mundësinë e dyfishimit të ndërmarrjes suaj, të sipërmarrjes suaj. Ndërkohë që ë në faqen e Ministrisë së Ekonomisë dhe Inovacionit, në website, ka edhe një adresë ku mund të drejtoheni për të marrë më shumë shpjegime. Dhe uh, vetëm gënjen dhe mashtron popullin, thotë ky gazmor, tamam gazmor, gazmor shkëmbi, edhe gazmor edhe shkëmb. Pra edhe koka shkëmb, edhe ha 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 e hi hi hi. Jo i dashur jo, unë as nuk mashtroj, as nuk gënjej. Unë punoj për ty. Punoj për familjen tënde, punoj për të gjitha familjet shqiptare sepse këtë detyrë më ka dhënë shumica e shqiptarëve. Dhe për mua flet puna, për mua flasin faktet, për mua nuk flasin fjalët e panumërta dhe për më tepër nuk flasin sharjet. Sharjet e urrejtësve besnikë për mua janë prova që jam duke bërë diçka që ia vlen. Kështu që uh, keq për ty dhe keq për të gjithë ata që jetojnë duke sharë, duke përdorur fjalët më ekstreme, më të ulta, sikur janë duke ndarë buzëqeshje dhe mirësjellje. Gjynah, shumë gjynah. Ajo që unë di të them është që uh, paketa e maleve është gjëja që i ka munguar njerëzve që kanë të drejtë të gëzojnë pronën e tyre dhe ta kthejnë atë në një burim mirëqenie. Kjo është paketa e maleve. Dhe këto janë argumentat dhe faktet. Zhurma, llafet dhe akuzat, shpifjet, sharjet vetëm mjegullojnë sytë e atyre që merren me to apo zhyten në to. Paketa e maleve do të jetë një histori e madhe suksesi e Shqipërisë dhe shqiptarëve për të ba Zvicrën e vogël të Blertës. E po e them përsëri me dialektin e maleve. Okej. Kështu që po shkoj për Theth. Aty ku realiteti i hedh poshtë të gjitha, të gjitha, të gjitha aguridhet dhe broçkullat që thuhen për mënyrën se si mund të zhvillohet ekonomia e maleve. Aty ku realiteti tregon se njerëzit që punojnë dhe fitojnë në rastin më të mirë në raport me gjithë këto uh, uh, muhabete kanale sociale mund të bëhen viktima të sulmeve siç u bënë të sulmeve më agresive dhe më të ulta mbi djersën e tyre, mbi sakrificat e tyre, mbi gjakun e tyre, mbi ato yjet, mbi ato yjet e përshtypjeve të njerëzve që shkonin, shkojnë dhe do vazhdojnë të shkojnë të trokasin në dyert e atyre. ekonomive, të atyre realiteteve, të atyre agroturizmave, të atyre bujtinave. Ato yje ndajnë Shqipërinë e dembelhaneve që duan vetëm lek dhe flasin vetëm për lek dhe nuk lënë gjë pa thënë për të gjithë të tjerët që lekun e fitojnë me punë dhe që e kanë në majë të gojës fjalët më të ulta dhe që shpifin e shajnë për këdo. Ato yje janë Shqipëria reale e punës. Ato yje janë Shqipëria që do bahet Zvicra e vogël atje nëpër male. Dhe ato yje u sulmuan, u shuan për pak ditë, por u kthyen përsëri dhe shkëlqejnë siç shkëlqejnë pikat e djersës të gjithë atyre njerëzve që merren me sipërmarrje në Shqipëri. Të gjithë atyre njerëzve që krijojnë punë, të gjithë atyre njerëzve që japin punë, të gjithë atyre njerëzve që fitojnë me punë dhe që u bën target. U bën target si shëmbëlltyra të një sistemi që disa sorra dhe disa korba duan ta kthejnë përmbys, por nuk kthehet përmbys më ky sistem. Ky është sistemi i garës, ky është sistemi i punës, ky është sistemi i meritës. Natyrisht, këtu do ndalem sepse pastaj për çfarë unë kam reflektuar personalisht nga gjithë ajo që kemi parë nga pasqyra e bulevardit të Flamingove është temë tjetër dhe do ta ndaj me të gjithë në ditët në vijim. Por ai bulevard është shumë qartësisht i ndarë për mua të paktën, sepse është i ndarë për historinë. Historia e flamingove është historia e Shqipërisë së re. Ndërsa historia e sorrave dhe e korbave që e kanë marrë peng përfundimisht dhe e kanë kthyer në një në një shëmbëlltyrë simetrike, simetrike me jashtënxjerrjen e asaj opozitës që tani s'dihet më ku është nuk ka asnjë lidhje me historinë e të ardhmes së Shqipërisë. Është vetëm e shkuara, e shkuara që vjen në forma shumë të rrezikshme dhe shumë të shqetësuese, po të shohim historinë. Ekstremet. Ekstremet e majta dhe djathta që vijnë për të sjellë më të keqen për një vend, përmes sharlatanësh, përmes delirantësh, përmes injorantësh dhe përmes dështak zemërakësh të pangushëllueshëm. Janë dy histori të ndara. Paketa e maleve është historia e të ardhmes. Investimet e mëdha janë historia e të ardhmes. Shqipëria që duhet ta çojë prodhimin e përgjithshëm kombëtar nga 27 miliard. E kemi pasur më pak se 10 miliard kur kemi nisur këtë detyrë. Në 35 miliard brenda këtij 10 vjeçari, deri në 2030-ën, është historia e të ardhmes. Këta që bërtasin për një Shqipëri që u dashka të jetë vetëm e shqiptarëve, për një Shqipëri ku nuk duhet të ketë huaj, janë më e keqja që mund t'i ndodhi këtij vendi. Kaq keq Shqipërisë nuk ia kanë bërë as ata të tjerët që u tretën nga bulevardi dhe janë mbyllur janë mbyllur atje në kuvlitë e kuvendit dhe vazhdojnë ulërasin sepse janë të mbaruar. Gjithsesi, do t'ju informoj në vijim për shumëçka, por edhe një herë, shumë respekt për flamingot, që më kanë mësuar shumë edhe më kanë bërë të mendoj thellë. Dhe vetëm refuzim dhe madje madje përveç refuzimit edhe neveri për ata që janë sorrat dhe korbat. e mbledhur të këtij vendi dhe që ulërijnë, që shajnë, që këndojnë vulgaritete në kor dhe ju duket se po ndryshojnë botën. Asgjë nuk ndryshojnë ata. Dhe asnjë shans nuk do kenë këtu në Shqipëri. Dakord. Ja dhe Raimonda Kamberi. Raimonda Kamberi. Mashtruesi e thotë. Po pse më Raimonda? Për çfarë? Për çfarë? Për Shqipërinë që sot nuk ka të krahasuar me Shqipërinë që ishte kur unë mora detyrën, për ato jam mashtrues. Eh, eh, eh. Ja dhe një tjetër që nga dhe adashi im ky. Edi Uka. Edi Uka. Nejse, ju përshëndes gjithëve se edhe ju shqiptarë jeni. Keni humbur rrugën, por ne nuk ndryshojmë rrugë për rrugën tuaj të humbur, po do bëjmë çmos t'ju marrim gjithëve në rrugën tonë.